Ndonë nëse bashkia Malësi e Madhe flet për investime në infrastrukturën rrugore, si shduket, realiteti është krejt ndryshe. Në njësinë administrative të Kastratit, pak metra nga qendra e Bajzës, rruga e Rushajve ose njohur ndryshe si rruga e Vjetër, prej 3 vitesh ndodhet në gjendje plotësisht amortizuar. Banorët thonë se janë vetëm 2 km rrugë e pashtruar dhe askush nuk ka ndërhyrë. Ky segment rrugor përbën një shqetësim për ta, pasi ka krijuar vështirësi me transportin e fëmijëve në shkolla, si edhe me lëvizjen e automjeteve. Fëmia e shkollë i nisim këtë rregull kur vinë pe shkollët deri në gjuhë në ujë. Automjetet asni nuk mundën me rakshajte, por vetëm i bjen havi, ata që i kanë shpjetë të. Pa ne i bjen ato stratë. Pa nuk ashtë në i gjohë e madhe për shtetin, ose për bashkin, për më bërë kjo rrugë, nuk ashtë 2 km, ma paka. O si se në më veç konar dhe kanë pajtë ujtë, kur gjonë s'kanë bërë, si se vete kam mohe që se të ndi ta në ujtë mrenë edhe të aty ku bënoj vetë. Shumë problem edhe është shumë e prishur me kanale zithkon edhe në kolo në sujrat. Blokohet rruga nga ujrë është dhe jirë. Në shkollë është vështirësi të shkosh. Përveç problematikës e infrastrukturës rrugore, këto banorë vuajnë edhe problematikën e mos pastrimit të kanaleve kulluese.